Basha dhe Rama nuk pranojnë të ulin tonet. Kristian Danielson shpreh se me lënien e mandateve po pengohet integrimi. Basha kërkon largimin e Ramës, reagon kryeministri, po hidhet vaj. 7 marsi gjen mësuesit me paga të ulta dhe të pavlerësuar. Sindikatat paralajmerojnë greve, politikanët nxitojnë të urojnë mësuesit e parë. KLSh zbulon shkeljet e Belinda Ballukut para se të emërojë ministre. Në të 22 tenderat e kontrolluar në alt kontroll u konstatuan parregullsi. Ndërtimi i gasjellësit rus duke anashkaluar Ukrainën dhe Poloninë rrit tensionet mes Shtetit të Bashkuar dhe Bashkimit Evropian. Washingtoni paralajmeron sanksione. Pasiguria në fushën e Blerë ndërpret pa afat ndeshjet e futbollit. KLSh dërgon letër Ramës dhe Metës, kërkon rikthimin e forcave të rendit për të siguruar stadiumet. Të nderuar televizionistë, mirëmbrëma, ju përshëndes nga edicioni qendror i lajmeve në Ora News. Zyrtari i lartë i Brukselit Kristian Danielson shpreh se Djegia e mandateve do të rrezikojë hapjen e negociatave të integrimit të Shqipërisë me Bashkimin Evropian. Pas takimit me Bashën, Danielson u shpreh se nuk ka marrë garanci nga ana e opozitës për t'i dhënë fund bojkotit parlamentar. Brukseli nuk arrin të bind liderin e opozitës dhe kryeministrin Rama që të ulën në një tryezë dialogu. Pas përfundimit të vizitës së planifikuar në Shqipëri, drejtori politikave evropiane të fqinjësisë dhe negociatat e zgjerimit, Kristian Danielson, u shpreh se Djegja e mandateve mund të pengojë hapjen e negociatave. The decision by members of the opposition to renounce their parliamentary mandates. Vendimi i anëtarëve të opozitës për të djegur mandatet parlamentare në blok minon në mënyrë serioze rrugëtimin e Shqipërisë drejt integrimit në Bashkimin Evropian. Pasiguria duhet të kaluar në formë urgjente dhe jeta normale demokratike duhet restauruar. Parlamenti duhet jetë vendi ku dallimet dhe diferencat diskutohen dhe krijohen kushtet për krijimin e një dialogu konstruktiv. Ashtu se delegacioni i Parlamentit Evropian një javë më parë, edhe zyrtari i lartë i Brukselit i bëri thirrje opozitës që të kthehet në parlament, pavarësisht se gjatë takimit me Bashën nuk e ka marrë një garanci të tillë. That is the responsibility of the majority and that's the responsibility also of the opposition. Kjo është përgjegjësia e shumicës, por edhe opozitës. Bojkotimi i parlamentit, përgjigjja është jo. Nuk dëgjova zëra që politikanët t'japin fund bojkotit. Danielson u shpreh se ka nisur puna për përgatitjen e raportit për Shqipërinë, në të cilin do të mbështeten vendet anëtare të BE-s për vendimin që do të marrin në qershor për hapjen e negociatave. Disa ditë më parë, eurokomisioneri Johannes Hahn u shpreh se vendimi për Shqipërinë mund të shtyhet për në vjesht për shkak të zgjedhjeve në Parlamentin Evropian. Drejtori i përgjithshëm i Bashkimit Evropian për fqinjësinë dhe zgjerimin Kristian Danielson zhvilloi një seri takimesh me faktorin politik shqiptar, ndërsa bëri thirrje për zgjidhje të krizës politike. Danielson takoi Ramën, Bashën dhe Monika Kryemadhin. Pas takimit me zyrtarin e lartë evropian, kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha tha se regjimi i Ramës ka mbaruar, ndaj ai kërkoi vullnet politik për zgjidhjen e situatës, duke kërkuar që të çohen përpara drejtësisë të gjithë zyrtarët që janë kapur duke bler vota. Drejtori i përgjithshëm i Bashkimit Evropian për fqinjësinë dhe zgjerimin Kristian Danielson u ndal në një takim me krerët e politikës shqiptare ku në qendër të diskutimit ishte kriza politike krijuar pas djegjes së mandateve nga opozita. Ditën zyrtari i lartë i BE-s e nisi me kryeministrin Edi Rama, ndërsa inkurajoi vijimin e reformave. Pas kryeministrit Danielson priti në zyrat e Bashkimit Evropian përfaqësuesit e opozitës, Lulzim Bashën dhe Monika Kryemadhin. Drejtori për zgjerimin e BE-s informoi shkurt në rrjetet sociale mbi takimin. Takim konstruktiv me përfaqësuesit e partive të opozitës për situatën aktuale politike. Shqipëria përballet me sfida, por mënyra vetme demokratike për zgjidhjen e çështjeve mbetet angazhimi në parlament. Nxitja e veprimeve të dhunshme në protestë është absolutisht e papranueshme. Ndërsa kryedemokrati Lulzim Basha, pas takimit me Danielsonin, tha se emergjente për Shqipërinë është një reformë thellë kushtetuese. Regjimi i Edi Ramës ka mbaruar, u shpreh Basha, dhe për të zgjidhur këtë situatë ai kërkoi vullnet politik. Formula zgjidhjes është kjo. Padyshim duhet një reformë thellë kushtetuese, duhet një reformë thellë elektorale, po mbi të gjitha duhet vullneti politik. Tani te vullneti politik, me që pyetet për formulën. Hetimi plot i dosjes 339. Hetimi plot i dosjes 184 dhe çuarja para përgjegjësisë penale e politikanëve që kanë vjedhur votat bashkë me krimin organizuar. Ndërsa i pyetur nëse pranon dialogun me ndërmjetësimin e presidentit me ta, ai deklaroi: Pjesën tjetër le ta bëjnë
analistët dhe gazetarët e lirë, aq pak sa që janë, po që do të jenë gjithmonë më të shumët, sepse ditë më të mira për Shqipërinë do të vinë. Apo jo, zonja Kryemadhe? Kryeministri Rama ju përgjigj nga Facebooku kreu demokrat Basha duke i kujtuar se një humbje e madhe pret Partinë Demokratike dhe Lëvizjen Socialiste për Integrim. Rama e akuzoi opozitën për dëmtim të imazhit të Shqipërisë, ndërsa u kërkoi shqiptarëve të mos e ndjekin opozitën në rrugë. Kryeministri Edi Rama akuzoi opozitën se po dëmton imazhin e Shqipërisë në botë, duke rikthyer rubrikën Përgjigja ime. Rama thotë se Shqipëria nuk është një shtëpi që shfaq në lagje sherret e brendshme. Akuzave sharjes fundi janë shtuar kërcënimet që nxisin dhunë dhe në fakt turprojnë ata që i bëjnë, sepse dhuna nuk e ndryshon dot rrjedhën e përcaktuar nga populli me votë. Dhuna nuk e ndryshon dot as shumicën në kuvend dhe as qeverinë, madje këto të fundit thjesht i forcon, nuk i dobëson, sepse u jep të drejtë dhe aty ku mbase s'kan. Por dhuna dëmton imazhin e Shqipërisë. Kryeministri kujtoi edhe çfarë kishin rënë dakord me Bashën në marrëveshjen e 17 maj 2017, ndërsa tha se opozitën e pret një humbje e thellë. Kontestohet një fitore e thellë dhe e pastër e Partisë Socialiste, sepse një tjetër humbje e thellë dhe e pastër po afron për Partinë Demokratike dhe si motrën e saj LSI, e cila është në fakt prurësja dhe mishërusja e mirënjohur e fenomenit të shitblerjes votës. Kryeministri ishte 2 ditë më parë në Itali, ku siç argumentoi ai për të pastruar baltën e hedhur nga opozita, ai u bëri thirrje shqiptarëve që sado të mos e duan qeverinë e drejtuar prej tij, të mos i shkojnë pas kësaj opozite në rrugë. Vera Quedari ka 35 vite që ushtron profesionin e mësueses, pasioni për kushtimi dhe puna e palodhur i është përblyer me medalje dhe vlerësime. Një vit më parë ai u rendit në mesin e 10 mësueseve më të mira në vend, ku mori medalje nga kryeministri Rama. Unë jam Vera Quedari, mësuese e biologjisë në Gjimnazin Partizani, kam 35 vjet punë në arsim. Ka mungesa? Jo. Shumë mirë. Atëre profesionet ishin të përcaktuara në bazë nevojave që kishte, po unë nuk dua ta mohoj që kjo ishte dhe pasioni im. Dhe kur dola mësuese, unë më dilën përpara mësuesit e mi. Kur e drejtohet ka 5 elemente. 1 receptor. Në monizëm ne gati ishim barabartë në pagesë, me inxhinierin, me doktorin, ka qenë i vlerësuar edhe nga ana morale, edhe nga ana materiale, dhe më thënë jepeshin shpërblime në pagesa, kurse sot ka diferenca të mëdha. Në qoftë se ne marrim në konsiderat, e lodhshme, po është bërë ende më e lodhshme, sepse teknologjia ka bërë vetën, fëmijët kanë avancuar, fëmijët janë më inteligjentë sot se më përpara, nuk varen thjesht vetëm nga ajo që u jep ti, kështu që përgatitja e mësuesit dhe niveli i mësuesit duhet të jetë më i lartë për të përballuar sfidat e kohës. Më shumë lokale, 35 breza të kaluar në përduar që sot janë poste nga më të ndryshmet. Lëvizor. Ky informacion do të qohet nga nëpërmjet me televizor, nga qendra nervore drejt përveç fitimit olimpiadave në ndërvite, kjo punë ndërvite, ka pasur dhe nxënës të cilët kanë shkuar jashtë shtetit në shkollë edhe prej olimpiadave me bursa. Këto kënaqësi janë të pashpërblyer. Janë të shkurtra, të devizuara, të shumta në numër, në të cilat janë temë, pritet edhe aksion. Jam dekoruar nga kryeministri me medalje për punën e mirë dhe cilësore me nxënësit e talentuar. Jam vlerësuar nga drejtoria arsimore, jam vlerësuar nga drejtoria shkollës. Unë nuk e kam menduar, domethënë, ndonjëherë edhe pse kam pasur disa raste që më janë ofruar
qoftë për poste drejtuese, qoftë në një vend punë tjetër me rrok shumë të mirë, nuk e lash dot. Nuk e traktova dot pasionin që kam, me kam pasion. Në facën, kjo është premja të kohë facës së mirë. Mësuesit kanë festuar këtë 7 mars me lule dhe dhurata. Përveç nxënësve, urimet nuk munguan as nga politika. Për vjetorit themelimit të mësojnëtores së parë shqipe u përkujtuan në të gjitha shkollat e vendit. Në Tiranë, mësuesit u rrethuan me urime dhe lule nga nxënësit. Mësuese gëzuar 7 marsin, një mësuesja më mirë në botë. Vlerësimet për ata që i drejtojnë rrugën e dijes përveç fjalëve i shprehën edhe me dhurata. I kemi marrë një zbukurim, një pjatancë të vogël, edhe një lule artificiale që shumë e bukur. Kemi lidhur lekë gjithë klasa dhe kemi bërë një buqet me lule, edhe një palmëv Zvarovski. Në gjimnazin Partizani, 7 mars u festua përmes një aktiviteti ku ndërthur tradita me modernen. Qëllimi i aktivitetit është të forcojë rolin e shkollës si qendër komunitare. Aktiviteti i sotëm ka natyrë artistiko-sportive, sepse kemi numra artistik, kemi nxënës shumë të talentuar në gjimnazin Partizani, në gjitha disiplinat, qoftë në këngë, në kërcim, në instrumenta muzikor. Presidenti Lirmeta përmes një fotoje të shpërndarë në rrjetet sociale nga shkolla e parë shqipe shkruan: "Gëzuar nga zemra 7 marsin, ditën e mësuesit, nderim për jetë, respekt dhe mirënjohje ndaj veprës suaj të ndritur dhe suksese në misionin fisnik të përçimit të dijes dhe vlerave qytetare e adhetare." Ndërsa kryeministri Edi Rama është mjaftuar me këtë postim në Facebook. Shoqëria jo nuk ka një borxh të madh brezave të tërë të mësuesve që sot me pensionet e tyre nuk mbyllin muajin. Na duhet dhe do të bëjmë shumë për mësuesit sot dhe nesër që të kenë paga më dinjitoze, kushte më të mira për mësimdhënie dhe trajtim dinjitoz, shkruan kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha. Nga mjedisi një klase, ministre Besa Shahini vlerësoi sakrificën e çdo mësuesi. Dua veçanërisht të falenderoj mësuesit e klasave kolektive. Punoni në kushte të vështira, me nxënës të grup moshave të ndryshme, duke u munduar dhe përpjekur që edhe atyre t'u japni më të mirën. Kryetari i Bashkisë së Tiranës, Erion Velia, ishte në gjimnazet Ismail Qemali dhe Asim Vokshi, ku së bashku me nxënësit mbollën pemë për mësuesit. Hera parë që 7 marsin ja dedikojmë me një pemë mësuesve dhe nënave tona, edhe besoj që do kemi filluar një traditë që do ta mbajmë çdo vit. Deri më 1 maj, nëse pagat e mësuesve nuk do të rriten me 20%, Sindikata e pavarur e arsimit shqiptar do të thrasë mësuesit në një grev pafat. Shkak bëhet premtimi i pambajtur i qeverisë për rritjen e pagave të bërë rreth 2 vite e gjysmë më parë. Sindikata e pavarur e arsimit paralajmeron grev të mësuesve nëse pagat e tyre nuk do të rriten me 20% deri më datën 1 maj. Dhe në rast të kundërt, ne në fund të muajit do të mbledhim Këshillin Kombëtar dhe do të përshkallëzojmë lëvizjen sindikaliste duke u bërë thirrje të gjithë mësuesve për të bojkotuar mësimin dhe për të kaluar në grev deri në realizimin e rritjes së pagës së tyre për 20%. Shkak sipas sindikatës është mosmbajtja e premtimit që kryeministri Edi Rama ka bërë rreth 2 vite gjysmë më parë. Përfitojnë 34.630 punonjës arsimor në sistemin universitar. Nuk është prekur rroga që nga viti 2005. Nevruz Kaptelli shprehet se pagat dhe kushtet e punës së mësuesve kanë mbetur po të njëjtat. Dhe në fillim të këtij mandati u premtoi mësuesve rritjen me 40% të pagave brenda mandatit të dytë qeverisës. Kanë kaluar afro 2 vite dhe për mësuesit nuk është rritur as pak paga. Në fund të vitit të kaluar, ish ministrja Nikolla deklaroi se buxheti i Ministrisë së Arsimit prej 39 miliardë lekësh mundëson rritjen e rrogave me 7%, por duket se edhe ky mars i gjen mësuesit me paga të njëjta. Në mungesë të vlerësimit financiar, atyre mbetet të ndihen të kënaqur vetëm me vlerësimin moral që politika nuk heziton ta shpreh çdo 7 mars.
Ministri e Energjetikës dhe Infrastrukturës Belinda Ballukut ka shkelur procedurat e prokurimeve gjatë kohës që ka qenë drejtuese Alp Kontroll. Nga një auditim i kontrollit të lartë të shtetit ka rezultuar se në të 22 tenderat ku ushtrua kontroll është shkelur barazia, duke i ndryshuar termat e referencës gjatë nënshkrimit të kontratës. Procedurat e tenderave në Alp Kontroll gjatë kohës kur institucioni drejtoi prej ministres Belinda Ballukut janë zhvilluar në mungesë të konkurrencës, madje dhe janë konstatuar mungesë të specifikimeve teknike. Ky konkluzion ka dalë në auditimin e bërë prej kontrollit të lartë të shtetit të realizuar në vitet 2016-2018 dhe të publikuar në fillim të këtij viti. Shkeljet janë vëritur në 22 rastet e zgjedhura për hetim. Në raport thuhet se 11 procedura prokurimesh janë zhvilluar në mungesë të plotë të konkurrencës dhe kontratat e nënshkruara nuk kanë respektuar barazinë mes operatorëve ekonomik. Në 5 procedura prokurimi, në hartimin e dokumentave të tenderit nuk janë dhënë argumentime mbi vendosjen e kritereve të veçanta për kualifikim, veprim ky që bie në kundërshtim me rregullat e prokurimit publik. Ndërkohë në 5 tenderat të tjerë janë konstatuar se kanë munguar plotësisht specifikime teknike. Pas këtyre konstatimeve, kontrolli i lartë i shtetit ka rekomanduar që në këto institucioni i cili drejtohej nga ministria Ballukut, të rritet eficienca në shpenzimet publike duke zhvilluar procedura prokurimi në përmbushje të kritereve ligjore, kapaciteteve ekonomike, financiare dhe profesionale në përzgjedhjen e ofertës më të mirë ekonomike, duke siguruar që autoriteti kontraktor të pranojë oferta të cilat janë të pakushtëzuara. Autoriteti kontraktor, thuhet në raport, duhet që të hartojë kërkesat të veçanta për kualifikim, që të sigurojnë konkurrencën e nevojshme si një nga parimet bazë të prokurimit në blerjen e mallrave. Industrialistët, grumbulluesit dhe tregtarët e produkteve bujqësore i kanë dhënë afat qeverisë të zgjidhë ngërçin me TVSH deri në datën 14 mars. Në të kundërt nuk do të grumbullojnë asnjë produkt bujqësor. Albanzusi shprehet se prej janarit u është ngarkuar një barr fiskale, çka po i shkakton humbje duke i dhënë dy zgjidhje: ose të mbyllin aktivitetin ose të ulin çmimin e produkteve që grumbullojnë. Ndërkohë vetë fermerët deklarojnë se rrezikojnë falimentimin. Grumbulluesit e prodhimeve bujqësore kanë paralajmëruar qeverinë se do të ndërpresin mbledhjen e qumshtit dhe të nën-produkteve, të frutave dhe perimeve nëse nuk zgjidhin ngërçin e krijuar me ndryshimin e skemës së TVSH-s. Albanzusi, drejtuesi i industrisë shqiptare të ushqimit, deklaroi se që prej janarit grumbullojnë mallin duke e paguar për 6% TVSH-n, por në momentin e shitjes detyrojnë që taksën e vlerës së shtuar ta kenë 20%. Në këto kushte më të favorizuara janë importet. Mbas datës 14 mars 2019, ne nuk do të grumbullojmë asnjë litër qumësht për të cilin do të duhet që të paguajmë 14% tatim mbi vlerën e shtuar, e cila sipas ligjit bazë fiskal atij të TVSH-s i takon prodhuesit të produktit. Por shumë shpejt në treg do të fillojnë të dalin produktet e tjera bujqësore, frutat, perimet, produktet e serave, dhe pa diskutim që do të pasohet edhe nga ky sektor. Aktualisht, ato nuk janë treg, pasi ne në këtë periudhë nuk kemi sezonin. Ali Azisi është një fermer që merret me mbarshtrimin e lopëve dhe shprehet se nëse grumbulluesi do të ulin çmimin e grumbullimit të qumshtit, ai do të falimentonte. Kemi me fjalë të prishin fermën. Është e pamundur. Nuk mund të ta mbajmë dot. Ka një kosto. Politika që ndjek shteti në drejtim të blegtorisë është shumë e rëndë. Nuk ka vizion për blegtorinë, jo çka të rrohet blegtoria. Problemi i grumbulluesve dhe tregtarëve ka nisur në janar të këtij viti, pas hyrjes në fuqi të paketës së re fiskale ku është bërë ndryshimi i ligjit për TVSH-n. 2 mjeku dhunuan në Lezhë dhe Tiranë teksa ishin në krye të detyrës. Dermatologu Zevdoda u godit në ambientet e spitalit të Lezhës nga një 24 vjeçar i cili është vetë dorëzuar në polici, pasi mjeku i kërkoi të zbatojë sistemin e referimit. Ndërkohë një specializant është dhunuar në QSUT. Vendosmëria për të zbatuar sistemin e referimit i kushtoi fraktura në kokë dhe trup një mjeku të spitalit të Lezhës. Dermatologu Zevdoda u dhunua me sende të forta në zyren e tij nga një 24 vjeçar nga Mirdita, i identifikuar si Eduard Leshi, i cili u vetë dorëzua në polici pas disa orësh. Mësohet se në dëshminë e tij dhunuesi ka thënë se e qelloi me grushte pasi mjeku ishte në gjendje të dehur dhe nuk po i shërbente. Pacienti ishte pa sistem referimi dhe kërkonte që të vizitojë me çdo kush. Mjeku ka marrë dëmtime serioze dhe pas ndihmës së parë u soll për mjekim të specializuar në Spitalin e Traumës në Tiranë. Por kolegët thanë se çdo ditë janë përballë kërcënimeve të tilla për shkak të problematikave të sistemit të shëndetësisë.
Në të njëjtën kohë në Tiranë u denoncua dhunimi i një specializanteje në QSUT, duke konfirmuar alarmin e mjekëve për sigurinë. Çdo ditë nën presionin e pacientëve për mungesat të medikamenteve, mungesat të aparaturave, mungesa në specialitetet të ndryshme. Do të ndërpresi punën. 4 raste të dhunimit të bluzave të bardha janë denoncuar në spitalet e vendit në 3 muajt e parë të këtij viti. Ministria e Shëndetësisë në reagimin e saj theksoi se ka propozuar ndryshime në kodin penal për të vendosur ekskluzivisht goditjen dhe kanosjen për shkak të detyrës si vepër penale, paralelisht me vendosjen e një regjimi të ri në spitale për disiplinimin e vizitave të familjarëve dhe riorganizimin e sigurisë në spitale. Po si do të organizohet siguria në spitale, lidhemi tani me gazetaren e Ora News, Gjensila Demollaj. Gjensila, përshëndetje, ti ndodhesh nga ambientet e QSUT-s. Ministria e Shëndetësisë ka dënuar ngjarje dhe ka theksuar se kërkon ndryshime në kodin penal për dënimin e këtyre episodeve të dhunës, të cilat janë të përsëritura gjatë javëve të fundit. Përshëndetje Beti, në fakt janë episode të përsëritura, nëse kujtojnë të paktën pak javë më parë atë se çfarë ndodhi në pikërisht në spitalin infektiv të QSUT-s, ku u dhunua mjeku Gent Stroni, ka qenë rasti në cilën është dënuar menjëherë të paktën nga Ministria e Shëndetësisë, por edhe nga mjekët e këtij spitali, të cilët në shenjë proteste dolën në mbështetje të kolegut të tyre duke kërkuar forcimin e masës dhe sigurisht rritjen e sigurisë në spitale. Ministria e Shëndetësisë ka deklaruar se do të kërkojë ndryshime në kodin penal për sa i përket këtyre rasteve, në cilat kërkon që kanosja në krye të detyrës të quhet si një vepër penale. Por nga ana tjetër, një veprim tani më është marrë, regjimi i ri në spitale, në gjithë spitalet e vendit që është marrë, duke kufizuar oraret për të afërmit e pacientëve, pasi siç vëmë re janë të paktën rastet në cilat jemi hasur ku janë dhunuar mjekët, të cilët mjekët janë dhunuar pikërisht nga të afërmit e pacientëve në spitale. Kjo ka qenë forma e parë që ka ndërmarrë Ministria e Shëndetësisë, ndërkohë që priten masat e tjera të cilat sigurisht kërkojnë ndryshime në kuadrin ligjor për sa i përket forcimit të sigurisë nëpër spitale. Por nëse më lejoni të kujtoj të paktën në protestën që kanë bërë mjekët e spitalit infektiv në mbështetje të kolegut të tyre, ka qenë se kërkonin rritjen e sigurisë dhe më tepër pra në rojet të cilat ndodhen në spitale të kishin më tepër siguri për mjekët të cilët janë duke zbatuar detyrën dhe punën e tyre. Megjithatë, mbetet të shohim se kur këto zbatime dhe kur këto ndryshime në kuadrin ligjor do të vijnë në vijë. Të falenderoj Gjensila Demollaj, ishte drejt për drejt gazetarja e Ora News nga QSUT. Gjykata e apelit për krime të rënda ka rrëzuar prokurorin që kishte ankimuar vendimin e shkallës së parë për afatet hetimore të Sajmir Tahirit. Avokati i tij Maksima Gjyja në një prononcim pas seancës e cilësoi absurd qëndrimin e organit të akuzës, ndërsa deklaroi se do të kërkojë në gjykat pushimin e çështjes, pasi sipas tij fashikulli i dërguar në gjykat nuk ka asnjë material shtesë nga dosja italiane për të cilën hetimet ndaj Tahirit janë pushuar. Vetëm pak ditë pasi është komunikuar akuza dhe dërgimi i dosjes në gjyq, Sajmir Tahiri është rikthyer sërish në gjykatën e krimeve të rënda. Ai bashkë me avokatin morën pjesë në seancën e gjykatës së apelit, ku prokuroria kishte ankimuar vendimin e tokave të zeza të shkallës së parë, që lanë 10 marsin si afat për mbylljen e hetimeve. Por kërkesa e prokurorisë është rrëzuar nga gjykata e apelit, ndërsa avokati i Tahirit Maksima Gjyja thanë se prokuroria është kontradiktore në këtë çështje. Sot çuditërisht prokuroria kërkoj prapë kohë dhe të prishej vendimi i shkallës parë, cilës na ishte pranuar në kërkesa të mos zgjatej më afatet e përshëndimit. Gjyja tha se pala mbrojtja do të bëjë kundërshtimin të veta dhe do të kërkojë gjyqtarit paraprak pushimin e çështjes, pasi ndaj Tahirit nuk ka asnjë material shtesë nga dosja italiane. Sepse po të kishte, prokuroria nuk do të çonte për gjykim fashikullin dhe gjithë fashikullet e marrë nga autoritetet italiane. Por në rast se shkon në gjyq, avokati tha se nuk do të kërkojnë gjykim të shkurtuar. Avokati i ish-ministrit të Brendshëm tha gjithashtu se do bëj kallëzim penal për prokurorët e çështjes, të cilët sipas tij kanë nxjerr aktet e fashikullit të gjykimit në media. Ne prekemi direkt nga veprimet e prokurorëve të cilat kanë nxjerr aktet për të cilat ata kanë detyrim ligjor të mos i nxjerrin.
Trupat e pajet të dy personave u gjendën brenda pak orësh në qytetin e Durrësit dhe një tjetër në Elbasan. Sipas burimeve mësohet se në Durrës kufoma gjysmë e dekompozuar mund të jetë nxjerrë në breg nga dallgët e detit. Ekspertët e policisë kanë shkuar në vendngjarje dhe nisën hetimet. Grupi i hetimit nuk është në gjendje të identifikojë viktimën, ndaj ende nuk ka një pistë konkrete e hetimi. Në bazë të dekompozimit, ekspertët dyshojnë se personi mund të ketë ndërruar jetë disa muaj më parë, por nuk përjashtohet as fakti që viktima të jetë një indacak. Kjo pistë është përforcuar për shkak se aty pranë janë gjetur materiale të riciklueshme. Trupi i pajet në gjendje të dekompozuar është gjetur pranë një thesi me kanaxhe. Ndërsa trupi tjetër në Elbasan u gjet në fshatin Muriqan. Trupi i përket një mashkulli rreth të 80-ave, ndërsa policia po punon për identifikimin e viktimës.